Gjithmonë kryusi ta kalon një mundësi, një derdolje, një zgjidhje, se të letë, për se pas nevoj më mërzit, më se pas nevoj më bon nervoz, me ratë depresion e më kryus mundin. Gjithmonë, të fillu prej burimi, prej nane, dhe kur nana është nanë, a kokën pengesën një. E hetoj drenusha 15 metra pa asuji me i në reze, ajo shpëtan. Gjithmonë kryusi ta kalon një mundësi, një derdolje, një zgjidhje, se të letë, për se pas nevoj më mërzit, më se pas nevoj më bon nervoz, me ratë depresion e më kryus mundin. Gjithmonë. Vetëm ajë si nuk i njës dritët e menjës, nuk maturon, nuk pishet, nuk kryen përvoj, nuk mësën nga përvoja, nga dhja përvoj, si shkemi bona për shemëll, që dhe traditën e dhjen përvoj të kobit të në ka shdu komunizmi, edhe më nuk e kemi, që krejtë zhjidhe vira të, janë zhjidhe nga dhja përvoj, a i ka me vojtë, e gjithë zhjidhen, u konsultu, zhjidhen qëtësi, ose zhjidhen debatë, në bashkëbisedim me njerëz që i do, të fillu prej burimi, prej nane, dhe kur nana është nanë, a kokën pengesën jetë. Ja. Etash, në që se nuk dim me të shfridzojmë këto, nuk vedisojmë me shfridzojmë këto mundësi, atërë, ku i kemi janë kuë? Këshirë punë të huja, merë me punë të huja, për lavëra, për të si orientale në punë, qëka e në to? Frimorje, levizja, jetër levizje, ushqimi, gjumi, gjenja mentale, shkelja. Hezla. Hezla. Që është atë në nënvjeshe që farë fshekë se ka. Po dhe malë, për shtë mërbenja. A ilbe e pi qëtu i deshtu dojnë gjysatje, për. A i mërzit. Edhe më një është këmë përshim vjetërë. Normal, a i mërzit. One? O i ullën më së ullë, o i që ullë më së në qa. Ta shatë me majtë u ta. Pa, më najtë ullë ta më shku, ta shna. Ta shë, në barabarë. Më slobotit shumë as ti, asën... Për qohëm. O i gëzullë më së gëzoj, dhënë më së dhënë, ta shë me majtë ullë në së në qohëm, për këtë ullë. Më bukon gjutë, kom së në ullëm, për këtë ujtë. Po, veç edhe me vërapu, për sëllë të smush. E shka me bo? Ja, rri ullë, ja vërapu. Një dy gjindë. A nga, qomë si ka dole? Ja, krejt. Komplet. A je besim. Ku je da u të dëmë? Njeri shumë. Shumë për mës. Shukos të ndëruar, se pja përmene që tri ka të herë moshën, da u nuk më do këtë moshë ku më disa madhe. Ku një shembol adekuat, qysh një 79 vjeqar ka gjithë kitë vitalitet për mashallat Zotit, me qëto që i foli dhe i stash. Kisha dasht me jetu gjatë vetëm me të falendru. Vetëm me falendru kryusit, kisha dasht me jetu veshë për falendërim. Falim nërës që në kjarët.